Ligji për masat për produktet themelore nuk ka pasur asnjë shkelje të tregtisë së lirë, por ka pasur për të adresuar vetëm manipulimet e tregtarëve, jo në përgjithësi, por të disa tregtarëve. Dhe argumentet që i kemi pranu as pak nuk qëndrojnë, sepse nuk është e mundshme të shfrytëzohet ligji për rezervën shtetërore në rast të çrregullimit në treg. Është e mundshme të shfrytëzohet ai ligj kur ka kriza në treg, kështu që ne do të vazhdojmë tutje, kemi politikën tregtare, kemi ligjin për tregti dhe manipulimet bashkë me autoritetin e konkurrencës do të adresohen. Unë asnjë nën të marrëveshjes së stabilizimit asociimit dhe as ushtetutës nuk e kam shkel me këtë ligj, por befasohem për të ketë sepse manipulimet po vazhdojnë në treg, qytetarët tonë gjepat e tyre po harxohen dhe po zhvatet paraja publike të qytetarët tonë me manipulimet në treg që i kemi sot. 70% kemi marzh tregtare për disa produkte bazë, 50% kemi marzhën tregtare për bukën. E ke shkel kushtetutën, e ke shkel ligjin, ke kesh përdor me rezerva shtetërore, e ke shkel një qik 9 vjeqë.